Prej 3 javësh tregu i bakteve në Somgolem në Shkodër është i hapur, veterineri këtij tregu Kol Vojvoda tregon se është më leja në Tiranë brenda të gjitha rregullave. Hapja tregut është bërë në mënyrë që të mos kemi bagëtiqe tregtore në rrugë dhe do të hapet në 7 ditët e javës, tregon Vojvoda. Tregu i bakteve të Somgolemit ka filluar sot 3 javë. Që ka funksionuar rregullisht. E deri ta hapja e tregut është marr leja në Tiranë me gjitha rregullat që kërkon shteti. Regulat i kena të vendosu, na i kena të apishu me elëndirit të regut. Nuk lejuhen me hymë pa matrikul, pa certifikat veterinere, distanza e përcaktume, mundësit janë, venja është i plot, i pajisun me uj, me sistemime, me vathna, edhe plotësën kushtet, për mu si mjek veteriner, kushtet i plotësën plota. Na kena kërku vetëm që mos mu leju mu shqit bakteria rrugëve të qytetit. Me që kushtet plësojnë, këtu është i hapun 7 ditë e javë së regu. Funksionon 7 ditë e javë, shërbimin e kanë, mjekimin e kanë, si mas gjithë kriterëve që janë caktuar nga shteti, këtu i përgjigjena. Në këtë treg duket se ka një përmirësim të kushteve.